Dinamo është shpallur kampione e Shqipërisë për të 17-ën herë në historinë e saj. Skuadra e drejtuar nga një ish lojtar i saj ka mundur Partizanin me rezultatin 2-2 në një ndeshje dramatike të fundit të kampionatit të zhvilluar në Selma Anstrëmasi. Dinamo ka gëzuar tifozët e saj duke luajtur nga minuta e 57 me 9 futbolist pas daljes me kartona të Polozhanit dhe Kulit. Dinamo e mbështetur nga kaq shumë tifoz sa nuk ka patur kur në këto vitet e fundit ka arritur të kalojë në avantazh që në minutën e 5 fal 11 metrëshi të kthyer në gol nga Bekim Kuli. Aksionet kanë qenë më të kontrolluara nga të dy ekipet që i kushtonin vëmendje dhe mbrojtjes. Partizani arriti të kundërpërgjigjej vetëm në minutën e 33 ku Tefik Osmani dërgon në rrjet krosin e marr nga Gjergj Muzaka. Pjesa e dytë ka nisur më kërkuese pasi Partizani nuk i mjaftonte barazimi. Sulmet e lojtarëve kundërshtar kanë shqetësuar lojtarët dinamovit. Partizani megjithse me shumë forca në fush nuk ka mundur të shënojë ku rastin më të pastër e pati sulmuesi Arber Abiralie në fund të takimit. Mbrojtja e patepërtueshme e Dinamos u kthye në kundërsulm të befasishëm dhe Nertil Ferraj shënoi golin e disfatës për Partizanin në sekondat e fundit të lojës. Dinamo përfundimisht do të përfaqësohet në Ligën e Kampioneve, Partizani në Kupën UEFA, Besa në Intertoto. Vllaznia si fituese e Kupës së Shqipërisë më 7 maj do të luajë në Kupën UEFA.